sont të do të 5, maj 2024, para dite kemi hasafqi që ne po barambojnë prevalë, se ka shku mu shepi pak, e morra i postë, për që. Edhe, kur e dha këto, në thiri që kjoja herë dobruna i Lëzicës, ha me i fatë draugën dhe dhime nejtë. Edhe pak unë ju konë si pa qepë, e tash, smutin, dhe tham një hoqë i slupqari ditit, dhe kjo janë fuzilozi, dja e smunja e shnyush. Po, nuk me vërtet që i smun. Ku të shkojt e i smuti, njeri i mirë e shnyush, pse dim e shnyush. Edhe aty një thash tash e përshe, thash një më shnash qysh, por i këtu me ju e kam kërshet në isha në krevek. Edhe e vërtet, njeri i mirë e shnash ka smutin. Juve zotis e vëpja në shkruft, e hapa keni bon pak, po me kersha keni bon rruta, rruta sa e zil zotis e vëpja në shkruft. Të dhe veritat. Se vëpja në shkruft në vend. Fali me njerës këj zotis për e që të dhasht për pritje. Mune, kum një që e bon operacion. Pra. Po sot njësta, sa nuk bon hëtë pa thonë zotis, dhe i kësmet. E kësh pa shkru zotis sonë të marë. E bom djetë të erdhëm, shqyqër që ka ke më mirë. Shqyqër bërës. Ka ke shnëush. Po. Tash të kënjoni nuk përdi akshtu ashtu qysh, të ke a më mirë më shku me pa njeri kërës mund, ta kërë shnëush. Fa më mirë më shku kërë shnëush. Në të goni dhe një qëtë me ka? Ne, se dika se ne. Thej ke se kërës mund nuk kanë nevoj fërë më shku mi pa gjinja se këqyrë doktori. Doktori është e. Qashtë. E kur të shnjoshet, do të më shku mi pa. Na e në ardhën e ahire sanë dhe për shnjoshim. Të në harë punë si se... Kasi e kanë bëti bashkëmërë, gëzima nej, gëzim nej. Ishala ma nuk vim me të për smukë, po vim me të për shqipë. Hajë bëti shumë e fatoga dhe jahirë, zëti për shqipë. Një e zesti të se ditë e një, e që amin lukë zmoli kënëne, loj të shmurit u i nëzmi i gëmoni. Selam boni. Aleminjes. Se i thash, hadë e rrimë që qështu, tha, selam boni bëti të rifat, thash alikum, se po se rrita e një qysh, thash alikum selam. Ishala nuk të këna smun. Ja më pasmun e isha rot. Po im këni shnur se rot kesh për e ten sabah ju me ne të qështu. E qështu ma mirë tani për marat zëllëti. Dë mësafer mirë gjetëm. Ishala mirë ti të janë. E bën ma mirë e nes. Amen, ishala. Falem dhe jësë. E që uvesh? Që i thoi edhe pak? Thash do mësafer të shnëshin dhe të smuj. E kum pas babën të smute. Atëherë, kër e kum pasën e që e pata marruve dhe në drenisëve që jam e s'ka pasën. Në dhe të nësejnë e kum pa marru shere nuk. Edhe rike në dhëmën para dhëma që para vëde, vëde në lëshku. Edhe thërshin hodhë. A, u, më bëjke mu dilë qërë kusë në filoni. Thuj nuk mën me nej. Falem i njerë si orë nuk e lënke me ime. Vike tjetër, a, u, kusë në brefim, thuj hajde. Edhe nuk e lëshëjke. Dhe i ke qërë u, të të i smutës dhëtë me nej shumë, dhe ke e di, dhe ke krejtë po. Ti pak rrimis. Dhe kusë rri pak, po rri shumë. Dhe kusë rri shumë, po rri pak. E nëjë shumë, nëjë që da që kem nëjë pak e kem nëjë shumë.
Zoti bërë që dorë në dojë. I shonda tjera për në dojë. I zapi zotit e hajë bërë kështë. Po,